deputeti Bozdo, kur them ju të gjithë si rigrupimi dhe rithemelimit, në ato komisione që keni rënë dakord, se mbase mund të ketë edhe komisione të tjera që mund të... Për se të vite komisionet, më lejoni të jap vetëm dy fakte. Pa. Në dy denoncimet fundit të dy aferave që ka marrë pjesë personalisht bashkë me ekipin e Partisë Demokratike, është porti i Durrësit, është dhe ekoparku. Provat janë përvëlluese. Veçanërisht në rastin e ekoparkut, e gjithë çështja është e kopësitur pafund. Mendoj që si do sillet SPAK-u me këto çështje është gjithashtu një ndër sprovat e shumta të SPAK-ut. Kemi thënë vazhdimisht që afera inceneratorëve është afera korruptive e shekullit e tjerë dhe ka një të drejtë apo jo, 400 milionë euro që vazhdojnë dhe avullojnë nga parat tona kur të gjithë e dinë që aty është e tëra korrupsion dhe nuk ekziston asgjë dhe parat dalin përsëri nga buxheti i shtetit, sigurisht po. Po ju siguroj që afera e portit Durrësit, falja e pronës publike, një miku personal të Edi Ramës, një ligj i bërë për Elabarin dhe SPAK-u mos ketë guximin as filloi hetimin për këtë gjë, kjo është të vazhduar të ngkohë gëtu lërasësh nga mjezi deri në darkë, nëse mund të përdor këtë shprehje. Ja për këtë jemi duke folur. Në rastin e ekoparkut, është i përfshirë personalisht Edi Rama. Keni dhe intervistën Arben Ahmetat, i cili deklaron që janë familjarët e Edi Ramës që kanë përfituar nga ajo aferë. A do veproj SPAK-u? Nuk e dim. Unë nuk mbaj shpresë. Keni përgjigje? Jo. Unë personalisht jo. Unë mendoj që për sa kohë të jetë ky kryeministër dhe për sa kohë të jetë ky lloj sistemi drejtësie që na shitet si i pavarur, shpresat për të vendosur drejtësinë deri në fund dhe për të luftuar korrupsionin janë shumë të vogla. Dekor, të Bozdo, dhe ju keni të drejtën tuaj, sigurisht duke marrë shkase edhe nga kauza e Zotit Berisha për të mos besuar në këtë institucionin. Nuk është vetëm kauza e Zotit Berisha. SPAK-ut, po nuk mund të përjashtojmë emra që sot janë prapahekurave. Për shembull, kanë qenë Zoti Dako, personazhe të rëndësishëm, po ashtu krau i djathtë, të cilët me siguri kanë ngrënë kumbulla pa dijenin e kryeministrit. Mund të themi që SPAK nuk ka bërë asgjë dhe nuk ka futur personazhe të rëndësishëm. Nuk jam duke thënë që s'ka bërë asgjë. Dhe mënyra se si unë e perceptoj drejtësinë nuk është që ka dhënë pak drejtësi, po le të themi që në të ardhmen do na japë edhe më shumë. Ju thoni nuk do bëj më shumë se kaq. Unë mendoj. Do qëndroj deri këtu. Ose të paktën argumenti im deri më sot është që Edi Rama është munduar të mbrojë të tërë, se kanë qenë bashkëpunëtorët e tij të ngushtë. Duke mbrojtur ata, ai mbronte veten. Për shkak të provave të jashtëzakonshme, provave që vetëm Edi Ramës kanë mbrojtur askënd nga krahët e vet, gjithmonë i kalshuar ata që kanë patur afër vetes. I kalshuar pasi i kanë mbrojtur me muaj e me vite të tëra. I kalshuar nga e keqja dhe jo nga e mira. Tjeni sigurt për këtë gjë. Po të shikoni se çfarë ka ndodhur me ata që kalshuar nga niveli ti politik, do ta keni kuptuar që i ka përjashtuar nga ekzekutivi, ka kaluar kohë i ka përjashtuar nga rolet në parti, e gjitha kjo ka kaluar dhe vetëm pasi ka kaluar dhe kanë kaluar dhe muaj të tërë, SPAK-u ka guxuar që ti prek ata. Kjo ka ndodhur me 3-4 personazhe së fundmi. Prandaj ne unë nuk e mas drejtësinë nëse SPAK-u ka arrestuar njerëz 5, 55 apo 155. Unë shoh provat që implikohet direkt kreu i shtetit dhe them që SPAK-u duhet të veproj. Jo se dua unë se jam i partisë tjetër kundërshtare. Do shtaj duhet vite kryeministrit Rama të përgjigjet për ato çka ka bërë sikundër po përgjigjet sot Zoti Berisha pas shumë vitesh ose do të duhet përgjigjet? Zoti Berisha nuk po përgjigjet për asgjë sepse nuk po përgjigjet Zoti Berisha për asgjë. SPAK-u që ka 4 vjet dosjen e tim është në fazë hetimi dhe do duhet të përgjigjet. Po, edhe 44 vite tjera do ta mbaj, sa do ta mbaj SPAK-u dosjen e tim? Dosje. Ju më thoni, është arsyeshme kjo gjë? Jo, nuk është arsyeshme, pa diskutim, po thjesht SPAK-u vet, dhe SPAK-u vet që është në hetim, nuk ka ende s'ka guxuar të formuloj akuza. Pra ai mbahet në ndyshimin se ndoshta ka bërë diçka. Dhe po të lexoni dosjen e kuptoni që është dosje politike dhe dosje qesharake. Kaq mua, vetëm kjo provë do të mjafton për të thënë që SPAK-u është i telekomanduar politikisht. Por nuk po jap vetëm këtë provë, sepse historia me Zotin Berisha dhe historia me Partinë Demokratike është e gjitha histori e luftës së tmerrshme politike që bëhet saj force. Unë po jap prova më shumë dhe po ju them, në të gjitha rastet ku Edi Rama dhe njerëzit e tij shumë ngushtë janë implikuar kokë këmbë, e thon vet ata, kanë hedhur firma. Për këtë jemi duke folur, apo jo, për firma mbi dokumenta antiligjore, për firma që kanë favorizuar korrupsion masiv, për këtë jemi duke folur. Dhe mos guxoj SPAK-u të hapin qoftë një hetim vetëm, po çka bërë për çështjen me Gonigali? A duhet të hapte qoftë edhe sa përsyë faqe një hetim për çfarë ka thënë me Gonigali atje dhe për çfarë është thënë komentuar ku jemi? Ju do insistoni si opozitë tani që i keni ulur pak gjakra dhe do të gjoheni në parlament tani se besojmë që do të keni... I kemi, jemi këthyr, tani i kemi pyetjes tuaj. Po, do të bëni këtë gjakra.